Po ndëgjo. Pa. Shiqo, po, nuk kanë faj, njerëzit kanë halle, moj Sofi. U, pasha zotin jo, e di njonën, diçka e kam veç dy teze i ka hall s'ka. Ah! Jo ne? Naim, Ndëgjo, shkolla, shkolla, moj Sofi, shkolla. Po ta them një fjalë të meshme. Urdhno? Që e kom thonë nashta unë dikur je po dikush. A, dikur. Nëse don me mjell për një vit diçka, mjell misër edhe grun. Qa, aha. Po, nëse don për një vit, misër e grurë. Po, nëse don për një vit, misër e grun. Nëse don për të jetën, do të me mjell. Arsim? Arsim edhe kulturë. Oh! Sa arsimi nuk është kep, kepën qysh e qysh del. Arsimi duhet një herë me nqit, e me vadit, e me majt, a, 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 ng, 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 hop, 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 hop. U bo arsimi i madh. Ka? Kush arsimi? Arsimi po. E besimi? Edhe besimi pa, edhe E, besimi është i mirë. Edhe qysh të najme. E, moj Sofi. E, sha me bo. Na u ke bo filozofe, poete, shkrimtare, na befasove. Befasoj Fjalë na jem. bukura. Kush i ka thonë të fjalë? Këto e ka- Se e le veti. Ja, këto i ka thonë normal Samia, po tash ai nuk është, duhet mi përtri dikush. Një shok i yti, Po, Sami një shok i jami, Frashëri, ja? normal. E, mirë. Edhe qyre na jem. Ama, na u ke bo kohëve të fundit vërtet filozofe, politikane, Dhe një jetën poete. jem konë. Po ka njëherë po do të me dalë në rolin e budallistës për me kesh këta. A po, a? Po. Se unë e sani ti di, edhe po ju thëm, Qa po mos na më thu? shkoni kërka, Po. rrini vend t'juvin, një lje kjep, një shpes, se unë e dhe të rikëty, se jem dem, baba dem, gjersa mali bëre ti, e hiri. Gjersa mali bët hi, e hiri përsëri mal, qashtë? E hiri mal përsëri. E hiri mal përsëri. E. Qashtë? Edhe këto vargjet bukura i ka shkru këtu Në është shumë vite, 1945 deri në 48-ën, i madhi shoku yt Mitrush Kuteli. Nëse ai ka një 72, jo për të madh, po kështu ka një madh. Apo, a? Sofi, duhet sjellim optimizëm, Po, qysh duhet sjellim dashurinë ndaj atdheut, të gjithë bashkë. Atë puthë një herë për me ditë ta që sjellën dashurinë. Po thom. Ja, kështu si në filma. A si në filma? Ai në Facebook, ai mirë në Facebook nuk ka budall që ka qita ta majmunat kimet puth që ty, që ty, kështu. Nejse. Nejse. A dhe në e pak poshtë, dhe pak, që ra që kërë aty që ka këtë. Po. është një majmun aty në Facebook, dhe me feeling dhe me the i dashuruar. Po. Po shifi, shifi sa të bukur janë, tanë energji janë, Po, bre, po, pare, vinë po në kem, spektaklin pare, e tyre. Po, moj Sofi, edhe paret i bëjmë, edhe jetën tonë e bëjmë, dhe nuk ka fuqi, dhe nuk ka parti, e as politik, që të na dënfoj, të na shtyp optimizmin tonë edhe dashurinë për atdheun. Qashtë është? Qashtë është? Se na jem? Bravo. Po të thëmë, që ka dhe profesore pas ka këtë, se po ju thëmë edhe i thanë, se nëse morim dhe shiqojmë, gjithë do ta shohmi se kemi parë. Oh, Ka thash. Na kaloj. Ah. Vallaj kjo ka shtirë me kone meshme? Shifi, a? Po të njerës ka trupi, ti gjithë që shtë i je. Po gjashtirë, Po, bre, po. Profesore pas ka këtë, se po ju thëmë edhe i thanë, se nëse morim dhe shiqojmë, gjithë do ta shohmi se kemi parë. Oh, Ka thash. Na kaloj. Ah. Vallaj kjo ka shtirë me kone meshme? Shifi, a? Po të njerës ka trupi, ti gjithë që shtë i je. Po gjashtirë, Po, bre, po, vallaj. Shiqo, gjithë kjo energji, gjithë kjo dituri, gjithë kjo bukuri që e kemi, shifi bukuroshet, shifi këto djeme vajza, dhe ku ka motiv më të fuqishëm se sa ta ndërtojmë këtë vend bukur që e kemi, se s'kemi tjetër vena. Ja s'kemi, valla. Ja valla s'kemi. Jo vallaj po kanë, do në Hungari po kanë. Sofi! U bo, thanë në Hungari, u bo hit me ndërkurtishi. Ato në vesh në guën, ngin, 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 ngin. A më the, a më the se të ka thirrë njoni, po flasim në ditën e pavarësisë për të ngre sa më shumë, aq sa mundemi të ndikojmë optimizmin edhe dashurinë ndaj këtij atdheu që e kemi, e thash edhe s'kemi tjetër. Kush të ka thirrë pe atje të ka thonë, o, money. Oh, pasha zoti qyre, a di qysh jem na Kjo për një me, pa hajgare të Sofisë. Po, po, pa hajgare po them. Se a di qysh ke puna, dul djali Naimit, pe tute që ky pi bën milionat, hajde dale dhune edhe ngulën dyt. A e kupton, mua djem ka thirrë, tash nuk po bëj hajgare njëri. Bash që është i onës tame, është i Podujevës, më ka thonë poshtë që të zët. Që e një dikën, edhe hiq më se njofsh, veç e nin që ka thonë po dal, më se le, prej këtha që një javë ditë bukë s'kena hangër. Mos po bëj llaf mu lo, nuk ka për me kesh. Mu lo tha si na lo kur, katastrof. Mos keni burrë në Hungari, rrimër në shpitone, edhe funi funit, po për minati ti se si isha dal. Qashtu, qa për delë në atë Mirë. Qa bona nërë dhe bona? Mirë, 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 Sofi. Ha? Kur u nise Në gurbet me shkujnë kujtoj si sot Hyna not më nxerën të qava me lot Mos, mos qa Me lot, mos la. E po mirë. Se kam thënë atë, përfundimisht çka kam dasht. Sepse gjithë kjo rini, gjithë ky vrull, Vijnë nga shkollat tona, nga shkollat shqipe. Vijnë nga shkolla e mesme e ult Hasan Zyko Kamberi, Sllovi. Panem. Më falnajmë se këty a jenë tri shkolla, se Hasan Zuko kush ke? Kamberi. A veç një shkollë është a? Veç njona është. A, se menova tri shkolla, thash punë. E, sa emër i madh, kemi mësua për të mësojmë në vazhdimësi, po dikur edhe fshehtas. E vjen shkolla tjetër që i kemi këtu, e shef, nga gjitha anët, jemi të rrethuar me të ri. Po, nga shkolla Liria Bella Cërk! E përplot qytetarë të tjerë, Unë i takova tek dera, katër vajza bukuroshe ju thash, o bo bo, po s'na zë këtu! Thanë, ne kemi ardhë dhe sonte s'kthehemi dot. E janë javën tjetër, po do të vim edhe javën tjetër. Ti ja femna po kthena, po femna bir, po kush i kthen? E s'me zishti për jashta, ku je femna? Pasha, që zët? Kto, veç e ka martu beja se ish meta martu, po qysh kthehet femna zotit vra. E kush do të vinte sonte për të hapë siparin e kësaj mbrëmje të bukur në këtë festë, në festën e pavarësisë që e kishim dëshiruar për 3000 vjet, e sot jemi bashkë, këtu në sheshin tuaj, këtu në spektaklin tuaj, në Kosovën tuaj, me zërin shqiptar, me zërin e bukur të këngës shqipe, që është kënga vetë, që është epokë më vete e skenës e këngës për ju, për të gjithë, Shkurte!